Ka një shqetësim, ka të drejtë zoti Dalipaj për atë shqetësim që shprehu pak përpara? Cili është mendimi juaj? Zoti Dalipaj përpiqet ta promovojë një ide të vetën të ndryshme. Mund të ketë të drejtë ta promovojë, pse jo? Mirëpo, etimologjia është vetëm një nga nën disiplinat e gjuhësisë historike. Po, marrim etimologjinë. Po, nuk mund ta marrësh etimologjinë pa të tjera, sepse nuk mund t'i qasësh etimologjisë pa një dije për fonetiken historike, pa një dije për morfologjinë historike dhe pa e vënë shqipen në kontekstin e gjuhësisë indo-evropiane dhe gjuhësisë krasimtare përgjithsisht. Ne mund të bëjmë prava të bukura për publikun që të nxisim pastaj gjithfar njerëzit të cilët kanë mundësi që të hynë në internet dhe të bëjnë komente heroike për autorët e tezave jo shkencore, por unë nuk mendoj që është kaq jo serioze gjuhësia sa ta trajtojmë në mënyrën se siç e trajton zoti Dalipaj. Domethënë ju duket përrallë kjo. Jo, rrugë që po mundohet të promovoj zoti Dalipaj. Unë e lexoj me shumë qejf zoti Dalipaj sepse bën me humor të mirë vëngjes dhe qesh për shembull me etimologjinë e fjalës cancel të anglishtës që nxjerr nga shqipja, me etimologjinë e fjalës sandale që nxjerr nga shqipja e broskullat të tjera. Ah, okay, mirë. Zoti Dalipaj, sa të dëgjoj mendimin e Zotit Kadriu, mund të jepni një përgjigje Zotit Paçarizi, sapo quajti broçkulla. Ato po themi lidhjet dhe shpjegimet tuaja etimologjike, po kemi mundësi të japim një përgjigje.